Nëse na e tolerojmë, pra që kështu kjo të shëndrohet një traditë në shkrimi këtyre kontratave, unë nuk e di çka ka mendoll mas 2 vjetë, mas 3 vjetë, mas 4 vjetë. Kjo është e paprecedent. Për me nol këtë precedent ka të rrezikshëm, ne duhet të më themelu këtë komision hetimor. Për me nol këtë precedent ka të rrezikshëm, sepse kjo avaz ka me vazhdu edhe në vitin 2024, ka me vazhdu edhe në 2025, kur ju nuk jeni mo, ka me vazhdu edhe në vite tjera, do më thonë nga qeveri të ashme. Pro këto abuzime pastaj nuk nolen. Është rëndësishme që ne, si deputet e kësoj legislature, të alojmë një shaj të fuqishme. Ta nolim këtë trend të kespërdorimit të paras publike për mes kontratave nivolimore, për mes negocimeve në tavolin. Ta ndalim sepse kemi obligim kushtetus dhe kemi obligim ligjor me i denoncu qështet e këshia, abuzimet financiarat e cilat na vinë e dorën tonë dhe ne heshtim. Nuk mundemi me hesht ka shi pra rrëdh 200 milion euro të negociuara në mënyrë nivolimore. Nuk mundemi me heshtë.